Raporti për punën e Prokurorisë Publike Speciale vazhdon të paraqes pengesë në organin ligjvënës. Komisioni për Sistem Politik për të katërtën herë nuk filloi me punë. Kryetari i saj Vllatko Gjorgjev theksoi se pa praninë e Prokurorës Publike Speciale, komisioni nuk mund të filloi me punë. Katica Janeva smeta de kata Katica Janeva konsideron se ajo duhet të jetë funksionarja vetëm në Republikën e Maqedonisë, që asnjëherë nuk duhet të vinë në organin më të lartë ligjvënës, dhe se mund të gjitha institucionet tjera të shpallë jo legjitime, duke konsideruar legjitim vetëm vetveten. Opozita ashtu si shparalemroj para një jave nuk ishte pranishme në seancë. Përderisa nuk caktohet rendi ditës i komisionit dhe të shtrohet raporti prokurorisë speciale, ne nuk kemi për të marrë pjesë. Mosardhja e Janevës në komision, sipas Zoran Ilovskit nga Vëmëro do Pomenej, është një gjest klasik jo kulture. Kjo mosardhje mund të quhet edhe sabotim dhe të quhet ashtu siç është mosrespektim klasik i institucionit. Duke mos u paraqitur, prokuroria speciale po e dëmton vetveten për arsye se le hapësirë për dilemën në opinion, se jo frikësohet nga diçka. Prej kujt ka frikë Katica Janeva të vi dhe cilave pyet jo frikësohet të përgjigjet? Sabotim është ajo që edhe në raportin thuet, ku shkruan se një pjesë e institucioneve shtetërore në Republikën e Maqedonisë po e sabotojnë punën e prokurorisë speciale publike. Kjo është e vërteta. Prokuroria speciale punon sipas ligjit, thot Rafis Aliti nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Ne votuam prokurorin speciale, thot ai, dhe shton se deputetët duhet të kenë më shumë besim ndaj asaj që e kanë votuar. Duhet të krijojmë ambient politik, sidomos subjektet politike që veprojnë në vend, të krijojmë atë ambient politik që të kthejmë besimin tek institucionet e vendit, në këtë rast flas për gjykatën, për prokurorin speciale, e cila duhet t'i mundësohet të bëjë punën e vetë ashtu si që është e paraparë me kushtetut dhe me ligjet e Republikës së Maqedonisë. Deputetja e pavarur Roza Topozova Karevska thekson se ekziston sabotim i dyfisht kur është në pyetje puna e prokurorisë speciale. Ekziston sabotim i dyfisht në segmentet të caktuara, puna e prokurorisë publike speciale të paktën kontestohet nga institucionet të caktuara. Si pas Karevskës, do të ishte mirë që prokuroria speciale të paraqitet para kuvendit, por sugjeron se edhe pa praninë e saj, raporti për punën e prokurorisë publike speciale duhet të shqirtohet.